Në ky është një libër i vogël, i formatuar ndryshe, me shumë skica dhe me pak tekst, për të kapur një pjesë të rëndësishme të historisë të Tiranës. Janë 4 dekadat e para, është periude metamorfozës nga një qytet i vogël në kryeqytetin e gjithë Shqipërisë, është ka lidhje me hyrjen e arkitekturës moderne në Shqipëri dhe ka lidhje gjithashtu dhe me arkitekt e parë ose inxhinierët e parë shqiptarë që funksionuan në vend. Pra, të gjitha këto janë përfshirë në mënyrë të shkurtuar në këtë libër në mënyrë ilustrative. Kur Tirana u shpall kryeqytet, popullësia e saj ishte ke 15.000 njerëz. Kishte një strukturë të vjetër historike që kishte lidhje me anë numrin si një udhë kryq, një qytet udhë kryq në një pjesë të ullët të vëndit. Me këthimin, metamorfozën Tiran krye qytet, popullësia vajti deri ke 35.000 veta, ke 20.000 veta. Pra kemi një shumë fishim në 3-4 dekada, që nuk ishte vetëm një shumë fishim sasior, po ishte cilësor, se fitoj një profil urbanistik, fitoj një kosisht edhe një qëndër solide, institucionet e para, dhe element arkitekturës që ishin moderne jo vetëm për një vënd vogël si ne, po ishin bashkohore për Europën në atë ko. Në vitet e para të Tiranës krye qytet, një numur ndërtesasht të vjetra, ato u përdorën edhe si ndërtesa administrative, edhe si ambasada. Një 10% që këti libri janë këto objekte që i përkasin periudës para se Tirana të bëshe krye qytet, për të dhenë sfondin e nevojshëm që kishë qyteti në momentin e parë, në momentin e këti saj metamorfoze që ne themi. Është një arkitektur për të respektuar, tradicionale, ne kemi ndërtesat vjetër akoma që janë dhe 400 vjeçare, si ndërtesa e Salis Shiakut, ndërtesa e Toptanasve që janë të arira nga ana e modelimit, nga ana e formave, nga ana e dekoracionit. Është qartë se skica është personale dhe njëkohësisht tregon simpatin time për këtë qytet. Duke lindur në këtë qytet, sigurisht është një dobësie ime e qytetit ku kam lindur. Po njëkohësisht duke i dhënë në mënyrë me skica, në mënyrë pak romantike, unë e që pak atë pjesën e vjetër të dëmtuar të tyre, le esencën e se cilit objekt, ajo që është kryesore që duhet i transmetohet publikut. Nuk i theksoj plagët, ijet, lagështin ose dëmet që ka pësuar gjatë vitit. Le vetëm linjat kryesore që ajo si që ka qenë rinin e saj. Fillim fun janë vetëm e skica, për t'i dhënë qik edhe anë personale, po dhe anë që shifën i qytetin me simpati, se e pat një ndërtes që ka lakë shtie, më thuj, ta prishim, do më thënë shifë detajet që ka, ose do më thënë karakteristikën që ka, shumë dhe jo e Dana Sanën që theti, po ta bosh fotografi, thu, pu, minone, prishe këtë, po ajo ka 200 vjetë histori, skica i aullat agresivitet në fotografisë. Kjo është dalimi, që ti nuk e thekson atë dëmin që ka pësuar, ose mungesën e kujdesit. Ti kapet vetëm ke proporcionet, ke detajet, thekson atë që do, e le pa përfunduar atë, nuk gënjen, bën një zgjedhje. Kjo është logjika.